Ti një kit mirë, ata ta garantojnë se s'harxhet pa lidhje. Nuk është e, aty e ka. Gati nga prindi. Është këtu e run parë, mos kujto se I ka pas E para e Mu kursun ka thirrë Gjurasko, E dyta- a me femna shkon harka 2-3 mijë franka. Ah, Ua, femna, she E ketë shkrume. çe edhe vë. Ki hangër, ka 1.000-2.000 franka. Ja, s'ke- Po na nin shefi. Ai është mashkull. Përgjigja shpejt, ngo mu. Ka shku, E ti do të thonë Francë ka fol Benit. Benit ka shku ti thon bjer me shka doni, i ka ardhur 2700 franka, Ja, ka ja, në telefon ja. tha, "Po më normal tash, po po." Ja, ja, jo. Sa është e vërtetë? Sa u bën, hajde, hajde. Fale realitet. Ngom këto. 1700-800 franka. Ka dorë. Babla, ka mu pretesh pak. Ka Ate Jo, me mu kena hangër ka 100 Edhe franka. mandej përgjigja. A me Diskotekën e deri vite. e 2000 franka. Ja, se ka ti. Pasha. Mos bë marr be. Mos bë be. A ke thon? Po mos bë be, pa se ko çaçe. A ke mor, a ke thon, bro, Po më ka dalë që më shkune me dikon kështu që më kun të njoftuar, ka dalë. sa ka çmimi kallzon? Unë ja kam nisur. Po su kon edhe lira, mos u kon edhe shtrajt. Sa kon? S'di. Jo. A me mu ka 150 franka po lash kush me pagu. Ka të fol më. Pa, se. Ke marr far, e, çfarë gobani. Realiteti Ka du marr të. fleshtan. Marr fleshtan. Për veten time, kupton? Me një çdo gjë. Që çdo Benit. Vllazni, familje, dëne, jo kështu, kështu, që ato e kam pa. Ku merrin format. Vllaznia e familjes ti përmend samët. Ah, po, mirë. e Nuk ti përmend samët. Mu me 100 franka, mata me 2000 franka. Nuk ti përmend Mu samët. pas kon edhe, mu pas pa kon edhe Kim Kardashiani, që asë shumë parë si kisha harxhi. Po du me marr, po du me ditë e marr fjalën për çato syza. Sa që kam interesant diçka tjetër. Po, sa që ditë, Dhe po. sy, mo. Veç bani Që ku- shite. Që ku në kamera? Bani shiti. E bani shiti? A kam drejt me ndërpru komplet kontaktin? Se është dhuratë e madhe. Nuk i shes. Okej. Që ku në kamera? Hajde Jo, kamera. di shka ban, a di ki shka ban. Ky, jo si shet, po shkon i blen të njëjtat, edhe originalat i shet, i ban kishë fake aty. Ku ku uani? Ku bash, bash origjinalit i moj, jo po dall, unë bash origjinalit i moj. Po sha zot. Bash origjinalit. Edhe janë të gurrvisht me pak, janë të prekme, janë të përdorta. Kamera, bën veç pak, qellu të liu ka do më jap dorën. Po, që po sha. Çka, çfarë bese? Fol edhe një herë. Syzat e Syzat e tua. Kim Kardashianit dhurat, qofse si shet, qofse i shet, Mos s'ki nevojë më fol kurrë, mo, po nëse nuk i shes unë kom i majt për veti. Çe besë më. Okej, rregull. Ato kanë vlerë Ose shumë. non stame, ose non stame. Atë shka ban veç familje me ne. Familje, Jo, okej. e, Çe besë. Hajde, çe. Familje me ne, okej. No, drejtë që kamera atë. Bëni çdo të madhe le ta shpërndojnë krejt. Për edhe kur dal për me po në ditën direkt dhe më bosej. Po. Se mos më. Po ne u tuta se mos pja jep asajna. Ku ku në po ço? Dolgjës. Po, po se kesh budallën e me jap dallë. Ah, Kur e tashnia. për jetë? A u tuta dhe ti që aty Benit? Ka të Kur drejtë. njet, oj Beni, mos kështu më fol. O, halo jo si një ka dini jashtë çka ku me folën, e çish ku mu. Thash se që aty pak, Benit, që aty pak cej. A, për kupton? Po ajo ka e garë, për që thash unë e kësaj japi direkt. E di se, Po sho zotën, ja dhash. Unë thash, një gabim. Po, një, Blokun e nën stame japi ato. Si të më jap shte unë japi nën stame. Çka kaq? edhe e ki me fakte. Ça? Ani qa me krejt faktet pra atëherë? A do ti ka me dhone? A ti po një saat kur ta shesh? Saati 200.000 franga, po ti jep me dokument, o ti zotni. Po të kam rajt marrën e ty, po ti po Ani, do ti rregull, po dhe. vet faktet, i den marr faktet. Ti faktet, Ku po, po po, të rajt? jo, jo, unë e di, sa hiqe, e Po i di. syve, të sojna, më ka dhënë mu direkt. Kryt llovit e di. Po. Kryt llovit e di. A more, u kujtova, politika këti nat mi merr mu, edhe masanena e gjuhë knena, që ata thash, ti jap a mos jap kërkuna, a fitova. Dosh me dit pak. Qysh, unë për veti moj. Po unë i moj për veti. A po, t'ja vat natë vetë me gjithë zemër, pasha zotën. Edhe e di se ka bërë një njerëz madhe. E di. Sa të rinë familjen rregull, sa i del jashtë familje është në Ja, për ja, mu. po e thej unë e vetën atëherë bablek, si po unë e besën ta kumë. U kry. Unë e besën sa thej kur. Inshallah. U kry. Besën, ku tham. Edhe ti ku thosh diçka moje? Gjithmonë e kom mojt. Okej. Unë për çata njëna si jam djali i fjalës, Alba? edhe nuk të rraj. Unë jam rrit me qatë frymë. Si baba jam, si unë i njëjtin. Po, ku Për trok. ka fjala. Ato e din ti fort mirë. Që sot i fitove 20-30 mijë euro, që? Ku kesh? Pse? Po unë s'm kam i shes. Po, di herë Unë i moj për veti. Okej. Kanë vlerë diku në qatë shmash. Ani, kanë vlerë, po ju i ki fitu. Po qa fitim është biznes. Vetëm për Ja, e po, dhuratë. Rode, Veç po, thash, që se marr familje me gjithë zemër, t'jap, e di se kam bërë diçka mirë. Që se heken, ma pa dhonë, Benit, ma pa dhonë një miliarder një sa që tre, 2014. Edhe po të jetë pa pare. Ka 2017-ën, dhe sa ati dikun, që atëherë kish kushtu 40.000 franga, po një jeta pa pare. Edhe, Shka me bo, shka me bo, tha, bone e shite qitë sahat, tha, ta kish me di, tha, që ky sahat ka me pas shumë vlerë, ish Patek, Patek Philippe. Oh, më fal, zot. A e të një historinë e di. Qaj sahat sot i ka 280.000 frank vlerë, unë e po ta shit si isha në zorë, ma pat ble, e përshëndes, Gëzim Hasani, një biznes që me pat ble, isha ngosht. Mi qoj paret. Mas dy vjetëve e miliarderit tha, shko sahati, shkova ta bleta një me një një fake, su do si sahati njajt, por se kur të më vetaj, mi kalzu se ej, alo kam sahatin. Dikur e diktoj. Dola. Pa e diktoj se shihet kualiteti, shihet. Pa atër i kalzova drejt, thash jam konë ngosh në pare, thash edhe s'ka pas shka me bo, thash e kam shit, e po ta shit një shqiptarit. Sot hala e ka 280.000 franka, po ai ka bo, ka bo mirë, dhe nuk ka bo mirë, se më vyshin paret. E qëta pi tham këtina, bane i shite, e baj unë qatë gabim shka kam bone me sahat. Se ka vlerë, si hu vlera, se ajo legend, edhe para më nuk kur des ajo, herë do kur. Ato edhe ma shumë hypin. Ja, janë janë bashkë grave, janë super dolce si, pa çata ma qitin e men. Janë dolce, shku këtu dolce Gabbana, kim, e, e në emni sajna dhe Ta ky garan- syze të ty. Po ta garantoj me jetë se unë e kom inu vetë në verë. Punoj. Mirë kismen në qofë se m'jep. Shkolla më në fjalën. Që po, farë budalla. A e thash po, edhe mu më ka dhonë gjinja sen, o shok. Që dëshmitore, thu. Edhe mu gjinja më ka dhonë sen, o është një sen i mirë. A je që Po, do, Beni? Ruje, ruje ti mos e shet, se ti Se ja para dalim, dhonës, se unë ti më shon kjo najkune e nina i kush thot, hopa 20.000 euro, shkun. Vallaj, vallaj, lëko me ti qiti kur tavelini i kishe shit edhe i kishe shit. Shka? 20.000 euro. Që është me mi qiti, shka me mi Për, qiti? për qato syze. Po sho zotë një. Po se unë jem ngush për 20.000 E di se se Marë po, da. Parja madhe, para mirë, para Por jam mirë, e marë ta 20.000 euro, Kjo ka, kjo ka të me thonë se unë e shit në listë. Po një ka heq. Mora. Se besoj që e bëni, di për 20.000 euro. Një mi ishe ku t'ja kish dhonë ka 500 që tak dikush, kjo e kish po, kish thonë atë shka hajtë se ludo harron edhe. Po shu që sa ngosht njerë, veç më konë ngosht vëlla i shet krejt. Ti, e ti më konë ngush, e i shet. Po, po shë zotën, e kam shit saatën e krejt. Kur je ngosht, a që atë Toni, kur je ngosht, anive shka falë me Tonin, cash is Po king. unë, unë kur t'jem ngush, unë nuk shes për shkoj punoj. Patriman, po, okej, po. Unë kur t'jem ngush, unë nuk shkoj i O, shes, vllavi sa jem. për shkoj punoj. S'ka të vishin part. Ka njerë keshi, nuk ki. E shqyqy që i ki anash patriman.